Ken kandidati që siguron më shumë se gjysmën e votave të të gjithë antarëve të kuvendit. Begaj për president të Republikës së Shqipërisë. Kandidatura është paraqitur me shkrim nga 37 deputet dhe është përcjell më njëherë Komisionit për çështjet ligjore, administratën publike dhe drejtat e njerëzit dhe i paraqet raportin seancës plenare sipas afatit të përcaktuar nga konferenca e kryetarëve. 00 për të kryer procedurën bazuar në nenë 109.Bushka. Jo, nuk ka as procedur, as debat. Begaj, nuk ka as një peges për të qënë kandidat për president, pasi nuk ndodhet në as një nga rastet ndalues e ndryshuar. Zoti Bajram Begaj, gëzon një reputacion të spika. Deda Gëndjan. Mërkici Meri. Shpresa Marnoj. Rusha Alfred. Saliani Ervin. Pro. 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 Să le dau direct.